E dërmet me magnitud 5.2 ka goditur Turqin lindore, si pas institutit e oro mes detar, tërmeti është registruar me një thelci prej 8 kilometra. Turqia nuk është e panjohur për tërmetet e forta pasi si ajo është e vendosur për gjatë kufinve të plakave tektonike. Në 25 vitet e fundit, vendi është goditur nga 7 tërmete me magnitud 7 ose më shumë balë.